është i detyruar, të shkojë. Në të kundërt? Në të kundërt e pret kodi, më thënë do të përgjigjet sipas kodit penal ushtarak. Ka efekte mbi media, mbi lirinë e medjeve. Aq sa ka ngelur përsëri, ekziston mundësia e vazhdimit kufizimit. Pra jemi në një situatë si temi të pjesëshme të luftës. Por kjo tregoj që Putini, që miti i ushtrisë ruse, mobilizimi përgjithshëm tregoj që ushtria ruse ka qenë një mit. Dhe miti ra. Tani duhet thirrur popull, ai ka thirrur popullin në luftë. Në luftë. Ushtria, pra, ushtria miti i ushtrisë ruse, po e mbani mend kur filloi luftimi, të gjithë thoshin për 3 ditë do pushtoj Kievin, do rrëzoj qeverin. Nuk është një gjendje sot të mbroj republikat të cilat kanë shpallur pavarësinë. Pra një territori kufizuar jo i gjithë Ukrainës. Mirë po, duhet kuptojmë që forcat që ai sot kanë nevojë në teritorin që ka në zotrim, nuk me thënë, është e mjaftueshme 120.000 forca, sepse për Ukrainën i duheshin rreth 400.000 forca. Por duhet kuptojmë një gjë tjetër që kur themi 120.000 forca në luftim, kjo do të thotë që dy fishi i këtyre duhet jenë të gatshme në mbrapavi. Pasi forcat në luftim futen në mënyrë periodike me rejse, nuk futen gjitha njerëz, nuk qëndrojnë për gjithë kohën. Pra i do thotë që 300.000 forcat që ka ai, ai kërkon t'i aktivizojë në dy faza për të zhvilluar luftimet apo për të do të egërsohet situata? Natyrisht. Do të egërsohet situata. Do të egërsohet situata. Çfarë parashikon? Do të thënë mendjesi ushtarak. Do të ketë intensitetit të luftimeve në ato dy palë, pasi kuptohet që dhe Ukraina do të tentojë të përballojë situatën, do të ketë marrje të iniciativës ushtarake nga ana e Rusisë përkohësisht, derisa Ukraina kuptohet të rivendosë situatën. Këtu do të ndryrin kuptohet aleatët ndërkombëtar.